Përshëndetje të nderuar shikues. Marsi, secili prej nesh na e përkujton prekazin dhe rënjen e familjes së komandantit legjendar Adem Jashari. Në këtë edicion të përtej ngjarjes, do t'ju sjellim rrëfimet ekskluzive të zhvarrimit dhe realizimit të obduksionit të të vrarëve heroikisht me 5, 6 dhe 7 mars të vitit 1998 në prekaz. Secila ishte arsyeja insistimit të familjes për zhvarrim? A dolën të vërteta dyshimet që i kishin? Do të na rrëfej pas 17 viteve vëllau i komandantit legjendar Bacari Fat. Për herë të parë do të ndjekni edhe pamjet ekskluzive të doktorit ligjor Arsim Gërxhaliu, i cili gjatë 13 ditëve sa ka zgjat procesi i zhvarrimit kishte gjiruar çdo detaj. Ju njoftojmë se disa nga pamjet janë të rënda, por për transmitimin e tyre kemi marrë leje nga familja Jashari. Ndërsa Arsim Gërxhaliu do të rrëfej për punën që bëri, për vështirësitë e arritjes deri te rezultati i autopsisë së secilit antar të Jasharajve. Kjo është shamia e Sal Jasharit. E lindën në 4-3. Ja, gjuëmët e kalimit në bërkokë, të cilat në sigurisë dhe të korespondojnë tash. Edhe në pjesët këtë kore të kokës, i edhe këtu. I ri është, s'ka dhonë në Japonë. S'ka dhonë në Japonë. Që kjo është Abdullah Jashari? I edhe të rikani, të shumë në që ditë. Për dhe të shumë në bavit ti. Kompleksi Memorial Jasharëve në Prekaz për dy dekada është kthyer në pelegrinazh. Miliona vizitor kanë qëndruar aty, ku pushon Adem Jashari dhe 58 antarët e familjes së tij, tre nga të cilët ishin nipa të Prekazit. Ata që kanë mbetur gjallë nga ky trunk, sot ndihen më mirë, pasi secili prej tyre është në varrin e vet. Por, kështu nuk ishte dy dekada më parë, për faktin se të rënët heroikisht në betejën e 5, 6 dhe 7 marsit ishin varrosur pa prezencën e familjarëve. Varrimi i tyre u bën nga miq e njerëz të shumë të rrethit të Drenicës, ndaj të cilëve Bacari Fat, vëllai i komandantit legjendar, shpreh mirënjohje të madhe, madje thot se ka qenë i friksuar mos po ndodh edhe ndonjë fatkeqësi atë ditë, sepse e gjithë ceremonia ishte bërë nën trysni të vazhdueshme të forcave serbe. Bacari Fat me njëherë pas luftës u kthye në Prekaz, por nuk ishte i qetë. Kishte dyshimet e veta se a janë të gjithë familjarët e ti, aty ku kishën të shkruar emrin. Por shkak të dyshime, me e di definitiv edhe që shenë vrojë, edhe që që kanë dhonë ato biografi sërbë në atë kohë, mjekësia sërbë, u konë dëshira që me verifiku që me navhjek një dilemë, a thotë që shke, te ke, qka ke, që shke. Ishte e vështirë qasja në dokumentet e lëna nga regjimi sërbë. Vendi administrohej nga UNMIKU, të cilët ishin kundër iniciativës së familjes për zhvarrimin e Jasharëve. Por në vitin 2002, mjeku ligjor Arsim Gërxhaliu ju lajmërua Murat Jasharit dhe i tregoi se po vinte t'u sjellë dokumentet e obduksionit që ju ishin bërë nga serbët të rënëve për liri. Tani në ronë kontakt me Arsim Gërxhalin, Murat i ka ronë kontakt, edhe që aty kina fillu ato bisedimet, ato qka me bon, qush me bon, u dufke edhe leja mundzirë,
ky i din më mirë të senë, se ky u morë me tu, edhe me Murotin, ma shumë i ka posë kontaktet edhe ma shumë i në konsultu. Mjeku ligjor Arsim Gërgjaliu ishte bërë pjesë e pandashme familjes së Pacës Rifat, pas dorëzimit të dokumenteve që për një vit i kishte ruajtur vetë. Familja e komandantit legendar gëzojnë respekt të madhë për Gërgjalin, si që quan Baca Rifat. Për të filluar zhvarrosjen është dasht disa muaj përpjekje, sepse rezistenca për mos sa bërë ishte e madhe. Por vendosmëria e familjarëve bëri që me çdo kusht zhvarrimi të bëhej, ashtu edhe ndodhi. Pas 17 vjetëve, mjeku Arsim Gërgjaliu thotë se nuk e kishte idenë se familja ishte e interesuar të bëhej zhvarrosja, por ai thjesht kishte dashur që familjarët e Jasharëve të kenë në dorë dokumentin që e kishte siguruar me vështërsi në Institutin e Mjekësisë Ligjore në Prishtinë. Do të thonë është në region më poshtë. Ndërsa, pas marrjes informatës se do të bëhej zhvarrosja, për asnjë moment nuk i la të vetëm familjarët, derisa ja arritën qëllimit. Fillimisht, unë nuk e kom pas idenë për atë se kanë dëshirë dhe tëtë që të bëhë zhvarimi i të njëjtëve, por me që edhe aty prezentoj gjetjen e dokumenteve të atyre të cilët i gjetën bi 30 personave dhe tëtë dhe që kishin kryer, autopsit ekspertët sërbë të cilët kishin kryer, obdukcionin e të njëjtëve. Pastaj duke biseduar dhe duke bërë një analizë të vareze në atë kohë, ishin diku rreth 7 vareza të në të cilët shkruan të vetëm NN, do të thotë nuk dihej se kush ndodhet në atë varë. Pas tregimit asoj se çfarë kanë shkruar, do të thotë në raportet e autopsisë, atëherë normal që familja Jasharaj e shprehet, do të thotë gatishmërinë që të njëjtët të hapen edhe nga neve në dorët, edhe thjesht të bëhet edhe një rishiqim i asoj se a ka mundur, do thotë, të çaloj diçka në krasim e ato dokumente të cilat i kemi gjetur. Edhe arsye më e madhe është, do thotë, to rastet e NN të cilat nuk dihet se kush ndodhet në ato varreza, si dhe normal që këta nuk kanë qenë këtu, do thotë, kur kanë ndodhur varrimi i të njëjtëve. Kështu, pas shumë pikpyetjeve e kundërshtimeve të atëhershme të administratës së Ulmikut, vendosmëria e familjes dhe miqve të tyre bëri që të merre vendimi për zhvarrosje. Filluan përgatitjet. Fillimisht e dim se atëherë ishte administrata e Ulmikut, gjykata sapo kishin filluar edhe të punonin, por nuk kemi pasur kërkuan urdhëresë, nuk e lëshon të askush urdhëresën, derisa çështja u ngrit aq lart sa që autoriteti i familjes ndikoi që vetë udhëheqësi i komponentës juridikcionit në atë kohë, do të thotë zotit Clint Williamson, bëri që ai personalisht të jap lejen që të bëhet zhvarrimi i familjes Jasharaj. Pastaj filluam se si të organizohemi, nuk kishim asgjë, do të thotë ishte koha pas luftës. Edhe në institut atje punonim me mos sa me tikat të kuzhinës, do thotë, të cilat në shërbim me sapër me kry punën. Filluam me forcat tona, thjesht. Fillimisht erdhën edhe 10 ushtarë të TMK-s të hershme. Zoti Hasan Selimi ishte ai i cili faktikisht edhe ju printe, do thonë, TMK-s dhe e morë organizimin e punëve. Kështu filloi zhvarrimi i Jasharëve, ishte fundi i muajit shtator i vitit 2002. Puna filloi me shumë polemika e kundërshtime, por kthim prapa nuk kishte. Kishte vullnet i jashtëzakonshëm nga i gjithë populli i Kosovës që ndihmonte në këtë proces, por kishte mungesë logjistike. Familja kishte kërkuar që obduksioni të bëhej në Prekaz dhe jo që eshtrat e familjarëve të tyre të barteshin në Prishtinë. Baca Rifat tregon për mbështetjen që u dha ato ditë nga gjitha biset shqiptare, por tregon edhe gjendjen e mbrenshme emocionale të tij dhe antarëve të gjithë familjes. Me thonë të drejtën nuk është kone letë, se 50 dele me qitë, me në rrupe një venë, është
të merë, po ju antarët e familjes, e kushëri, nipe, doje, se dhe i vlaj nonës që të garo, ose më ngeci, po me ndihmën e këtyne, edhe me punën e tyne, edhe të ushtërijës, shlirëm të orë të Kosovës, atër të Mekeja është qujtë, që jenë konë prezent edhe mosa, për ditë e ke posë pëllët që të orë, nuk u konë letë, po gjitha i kemi përbalu, edhe nuk kemi ni, me thonë, diçka një dopsia, një... Se kur i mi hinë këto sene, i mi hinë me vedije, nuk i mi hinë pa vedije, nuk kanë ra pa vedije, e kemi ditë që një ditë ka me ndodhë diçka. Se kemi ditë që ka me ndodhë në krejtë Kosovën, po një ditë e kom ditë që ka mu vratë, dhe jemi e Homza, u kyqen djemë, u kyqen kusheritë, u kyqen rrethje, këto se kemi ditë, as kemi ditë mi me ndodhë, po me gjithë se ndodhë edhe ajo, po folë Zotit që mas i radhe e mjashari, lufta ju vazhdu, edhe erdhën që të ku jemi sërë. Pasi që zhvarrimi po bëhej me vetë iniciativë familjare, nuk kishte asnjë ndihmë nga institucionet atëhershme në Kosovë. Por keq nuk mbetët. Gërgjaliu tregon për gatishmërinë e jashtëzakonshme të bizneseve kosovare për të kontribuar në këtë proces. Nuk kemi pas asgjë. Kanë ndihmuar do të çdo vend ku shkonim dhe kërkonim diçka për shkak që na nevojitëshin filmat, natkose ende s'kishte dalë teknologjia digjitale. Ka qenë një firma antika e Prizrenit, e cila ka dhënë mbi 200 filma në atë kohë. Pastaj zhvillimin e fotografive na ka bërë Zoti Naim Shala. I ka bërë dikon rreth 8000 fotografi, sepse një kopje është bërë për familja Shara, një kopje për neve në institut, dhe thjesht këtë kanë qenë të ese gratis me popullatës, me forca tona, edhe ato kofet e plastikës që në nevojitëshin, kute që të rëgëshin për që ka pojë nevojitën, i thëshin që kemi me punu të jasharet, askush nuk ka pagu dhe të të pasme. Emocionet ishin të forta nga gjithë të pranishmit, si që legon doktor Gërgjaliu. Ma dje shpesh her puna e tyre është për cilë me lot, por thot aj, ka qenë e jash zakonshme mbështetjen nga Baca Rifat e djemët e tyre, Luli, Murati, Bekimi e Bashkimi. Gjendje emocionale, jonja ka qenë, si të them, do njëherë dhe kaleshim në një farë fazët si të mpirjes në këtë aspekt. Por, kurajen, ne jepnim vetë familjarët e përkazit. Se e panë edhe ata dhe pëthonë ato emocionet tona, edhe thjesht këta të ntonin që neve të në qëtësonin. Këta thjesht këshin arru për vete, dhe të ato. Duke u marrë me neve. Kjo të rëgoj me kodë, dhe të në të rëgoj edhe atë se so kam qenë dhe ta të gatshëm që të njëjtë të rahaton ashtu si që duhet edhe të dje se kush ku është. Pra, ata u kujdeshin për neve, në një farëforme, sepse kishte emocione. Përveç emocioneve, ishte edhe frika se çka do të dalë. Gërgjaliu, por edhe Baca Rifat, tregojnë se kishte zëra që thoshin nuk jeni duke u lutur para varrit të komandantit, se aty nuk është ai. Pastaj kishte varre pa emra, do me thënë nuk dihej kush ishin. Këto ishin momente të rënda, derisa bëhe zhvarrimi, dilemat e frika për stafin shtohej. Në ditën e parë u bë obduksioni babës së komandantit Shaban Jasharit dhe Hamzës. Si që shihet në pamje, matjet e trupit të heroi të kombit Hamz Jasharit u bën me kujdes të madhë. Ndërsa, në gishtin e dorës së djathtë u gjet edhe unaza e tij, e cila i u dorëzua familjes. Gisht dorës, e? Po, gisht me të nashtë. Në mëngjesin e ditës së dytë u hap varri i komandantit legjendar Adem Jashari, obduksioni të cilit zgjati 7 orë. Doktor Gërgjaliu i hoqi të gjitha dilemat e familjarëve dhe gjithë të tjerëve. Komandanti Adem Jashari kishte qenë i varrosur aty ku informatat ishin që nga fillimi,
ku e kishte edhe emrin të vendosur. Po aty filloi me dominu një farë qetësie, dhe thotë, hapja, nxjerrja, rreth 7 orë dhe thotë derisa e kytëm krejt procedurat e obdukcionit, i pastruam çdo pjesë kockore, dhe thotë, e kthyem në pozitën anatomike, dhe thotë, palimin se si duhet me qenë, dhe thotë, edhe në arkivol, edhe thjeshtë se cili kishte normal, ne kishëm mas shumë ti, sepse kur e di se keni e duke punuar familjarët, por me rëndësirë se ka egzistu disa dileme që naj nuk ka mundë të jetë, dhe thotë në atë varë, disa thashe thëme se jo, nuk keni duke u lutër para komandantit legendar, apo që dhe thotë fjallë të cilat fakti kishtë punë bëllën dhe a i kishtë qenë dhe thotë në varezën e ti, edhe emocionet kanë qenë një shka pa përshkushme. Që tjetër i konë, po deli për mërë ti, të rëmbozë taj që ka po, e ka vishë një plumë në kodë dy. Sa përgjegjësi, aq kishte edhe emocione, por Arsimi thotë se ja ka vlej gjithë qka, e si mos t'ja vlej, kur përveç besimit e meritave që morin nga familja, doktori nuk lejoj t'i humb rasti për t'a puth në kafk komandantin legendar Adem Jasharin. Gërgjaliu të regon se për 13 ditë sa kishte zgjatur zhvarrimi dhe autopsia, shiu për asnjë moment nuk kishte ndaluar. Puna ishte edhe më e vështirë, kishte shumë baltë. Në atë kohë të ku fillu me besu dhe të në disa gjanat të cilat me të vërtet po ndodhëshin të kënjezit e mdoj. Sepse për 13 ditë nuk është ndalë shiu asë njerë, ka qenë baltë e madhe, të të ketë kemi qenë me qizme e gome. Edhe thjesht me ziheshin një baltë e fort në të një aspekt. Për shkak të kësaj, dhe të këti shiu të madhe baltës, u detyruan 2-3 herë me ly përforcimi për i të mëkës, nga 10 tjerë, sa u banën 30, 40, 50, dhe të të banën, përshkak se punonim me lopata. Dhe duaj se cili dhe të gjvarose, dhe pas taj të kthej, dhe ishte një punë shumë e vështirë. Dhe thjesht, kur përfundoj, dhe të puna me komandantin, një gjendar, e mbillëm arkivolin, dhe u bëm gati dhe të transferoj. Me një kastefone kishin dvogri, atër s'kishte asë rrima s'ku gjithë. Mundoshim edhe himnin me lëshua edhe me përcjelë dhe thotë me ato që ishin brenda për brenda, sepse ka qenë vetëm përcjelë familjarve, edhe ushtarët të mëkës dhe ekipi që ishin në punë. U ndalë shiu, dhe thotë, dul dili, u krytë ceremonia, u regullu vari, dhe thotë, me të përfunduar varimi, dhe thotë, hupi dili dhe përsëri filloj shiu. Pra ka qenë disa momente të cilat për mu kanë me qenë të paharrueshme për sa të jenë gjatë. Në disa raste, dilin të vërteta dyshimet e familjes. Gruaja e komandantit legendar nuk ishte qenë e varrosur aty ku familjarët u përkullën për 4 vjetë. Kjo ishte e rëndë. Frika se nuk do të gjendej, ua kishte vështërsuar të gjithve punën. E më së rëndi e përjeton të Baca Rifat e doktor Gërgjaliu, derisa e shinin lullin e heshtur për balë kësaj situate, derisa kërkohej nëna e ti. Po, doktor? Në gjësëndet e gjetura në rasti nr. 24, të cilat përputhen me të dhënat nga familje dhe i takojnë zonjë Sadile, e shoqja e Bacës Adem. Këtë dilemë të më shumë. Dhe që dhe qëra dhe në edhe pas në këtë. E shëqëra dhe imit është e mroma. Edhe që aty kemi një prek jeton që nuk do me dollë. Po do shtë i zoti edhe jo dullë. Edhe do të thotë i kemi kreqë të kujti vijet me aqiti lullë, kujti vijet me iknu diçka, me thonë diçka, janë qëtu, e dimi që i kemë qëtu. Tash më bas 5 vite pasi që kanë qenë të varosën. Për shumë ti të rëgosh që nuk pas ka qenë antarit i familjes. Ka qasja me familjarë, dhe tëtë, kur ti të regonë për shumë. Si ku se që ka ndodhë, dhe tëtë, në tëtë raste, ku faktikisht njëzit kanë regulluar varezat për tafërmit e tyre, faktikisht kanë regulluar varin e dikuj tjetër.
por ajo më e mira ka qenë kur edhe ata ndishin lehtësim shpirtëror, sepse tani më veç e din sigur që është antari të rrë familjes. Edhe rastit fundit ka qenë dhe të të bari fundit me kur është tapë, në mungon të e shoqe e komandantit, nana e Lulit, dhe e kishën në tremë sa do të dela, pas do të dela, do të të njëta, sepse kishtë mbet vetëm edhe i varë për të hapër, dhe thjesht ishin të gjithë antarët e familjes, të mos përde që mos me mungun njëri prej antarëve të familjes, por e njëta do të të kishtë qenë një vares tjetër për të cilën edhe u identifikuar. Baca Rifat derisa tregon për barrën që kishte mbi supe, e të cilën nuk e reflektoi kurrë në publik. Madje ngushëllonte të tjerët, sot thotë se ka qenë shumë e rëndë, edhe pse shton se kanë qenë të përgatitur që mund të ndodhë gjithçka. Po shë zotë, mos të thëmë që ma qëndrim kanë mojtë ata gati edhe sone. Se nuk u konë letë. Bekimi i ka hupë. Motra, vlazën, nonën, babën. Një më dhe të antarë. Luri që ashtu babën me dy djenë, me dy vlazën. Unë shoqen me 4 fëmijë, babën, nonën nuk jenë kohë këto të leta, po na i mi konë të gaqen, mi konë të pregaditun se e kemi ditë që një ditë diçka ka më ndodhë. Nuk e kemi ditë që ka më ndodhë që kjo që po shihet këtu dhe në marë Kosovën, po kemi ditë që një ditë ka më ndodhë diçka, edhe një në ka gjithë gaqen. Edhe prap jemi të gaqen, nëse lyp nevoj e shodha kur një jetë, po prap jemi gaqen, me që ta moshku që a i kanë, mu ju përgjigjë në gjdo aspekt. Në mesin e familjes heroike Jashari, në fakt kishin qenë edhe 8 persona që nuk i përkisnin, as familjes së gjerë të Jashareve e as luftës në Prekaz. Tu mi vesha kanë rukë me fljëma me... Jo me tronë e qikish. Qikish. Jo konë halet, njësarët me haletit me shtrisë të përkuar. Po ti në kërëtarë. Kërë kam të agohë se ka lidhë kujnë, kërë shku kujnë, kërë kam gjithë unë gjënë e që rani ku po, kërë gjithë gjokë. Po? Shtetën për e ka u që qështë. Edhe ka u që punë që shku të mu e personat të dhe si kam të agohë. Ka unë e duhme, që më gjithë në zitë kanë. E ka unë nëllë shmajtë. Ma thërë njëtë, ma thërë që ki që kështë për që ka dra. Po? Një metër nalë gjokë në zitë ka vetë. 410. Në rastet kur identifikoheshin, Baca Rifat gjatë gjithë kohë që ndronte pranë tyre e ndihej keq si ti largoj, duke thënë se edhe këta janë vrarë për këtë vend, por shtonë se ka pasur mirë kuptim të jashtëzakonshëm nga të gjithë familjarët. Pas punës së madhe që u bë aty, Gërgjaliu thotë se çdo sekond ka qenë emocionues e me përgjithësi të madhe, duke ditur se kënd është duke e punuar. Por ai falënderon familjarët të cilët thotë se ja lehtësuan shumë punën duke ndihmuar edhe në identifikim. Thjesht ka qenë shumë e rëndë dhe më sa do thotë me tremë do thotë natë, se e disha se po në një punë as të madhe dhe as më tepër që nuk kemi pasur shumë kohë do thotë që ti qojsh mosta si kusë që kemi ta që i vendosin në morgë, për shambull, të presësh identifikimin me ADN edhe pastaj me botë të njëten. Por, ndimër më të madhe në e ka ndonë vetë familjart, sepse përshkrimi artefaktet të cilat i nga gjithë, dhe thotë gjesëndet, unazat, vashtët të cilat i kanë pasë për shambull, ata dhe thotë ka qenë ndima me madhe për njëve. Për 13 ditë u punua në mënyrë intensive, se cila pjesë e trupit e se cilë që u zhvarros
u punua në mënyrë profesionale duke mos harruar as edhe një detaj që duhej të bëhej. Ma dje të gjitha të gjeturat dokumentoheshin edhe me fotografi e video. Hapja e varrëve vazhdonte të bëhej me lopata e puna autopsis me thika të kuzhinës. Paslimi e eshlave bëhejmë në en plastike që kishin falur bizneset, por kjo nuk i dopsonte as pak e as nuk zbete rezultatin e punës që po bëhej për të hequr të gjitha dyshimet rreth familjes Jashari dhe mysafirve që kishin qëlluar në prekaz në mars të 98-ës. Fix në ora 10. Për ndrysh është nana e Musës dhe Sahiti. Na imi konsultu me Djem edhe me Nipa, që me bu verifikimin të mon edhe me radhit me radhë. Do të thotë të fillu pe i babe, kyren pe i këtu ujtë, pe shababuroti, e deri në fund është familja e ngusht e Adem Jasharit. Ren i dytë është me kushërije me tje, ren i tretë janë edhe tre nipa që kanë dra këtu, një nipi Dubovësit edhe dy plogjës që tu, ata të Ljubavesit janë me priardhje, po në nërë babe e babgjysh këtu kanë lindë, këtu e në rritë. Edhe ta trejën që tu, vishë 56 janë të lagjës, tre nipat, 59 janë të vërrosën që tu. Mendimin edhe të zotit kuptohet, po edhe të arsim gërgjalis me gjithë stafin e ti, i falenderoj ton, se emna tonëve, së një omoj men. Mjekut ligjor të cilit Bacari Fatja kishte besuar të gjithë punën, ja kishte miratuar edhe kërkesën e ti që radhite në Varreza të bëhej si pas traditës shqiptare, dhe kështu ndodhi. Gërgjaliu tregon domethënien e radhitjes së familjes Jashari që ja bëri. Duke ditë për familjarëve se kush është, bëhet fjalë për tre vëllezër, familjet e tre vëllezërve, gratë e tre vëllezërve, apo tri nana të tjera. Atëherë lindi një dilemë se kënd ku me vendosë, që askush mos të preket apo të idhrohet në këtë aspekt. Atëherë normal, gjyshi ka qenë i pari, Shabani, dhe nana tjetër, kurse dy trimat në mes, Hamza dhe Ademi janë në mes të nanës dhe të babës. Dhe të dy printe dhe dy trimat në mes. Pas nanës, që faktikisht për nuset e tre vëllezërive, janë tri nuset, rënd, dhe kemi vendosë që të shkojmë me vit të moshës. Dhe të me moshuarja më afër vjerës, pas taj më reja dhe më reja. Në mes, si pas traditave dhe të tona që pjesa femërore rruhet prej anës mashkullore dhe thotë granimi, se që e mne, i kemi ndosë në mes edhe kemi filluar me vajzat e të tre vlazërve, dhe thotë edhe të Bacës Rifat, edhe të Ademit, edhe të Hamzës, si pas moshës i kemi rëndit. Tjeshtë faktikisht ato janë të vendosëra si pas moshës, edhe pse nuk janë të super familjës në mërë. Në anën tjetër, kemi ndosë kushtrimin, i cili ka qenë nipi mëj madhë, dhe ashtu si që thonë edhe vetë familjarës, nipi që ka filluar ta merë qesën nga gjysh, pra në anën e kundër të mbrojtës e familjës. Dhe prej kushtrimit, të gjithë mashkujt dhe tëtë janë të rënditur njësoj si pas moshës. Pra, a i më i ri se kushtimi kështë, më i riu, më i riu, dhe ju thashtë në mes, aty të akohen blerime dhe blerina të cilit janë në të veqërit. Ditë pas dite i puna po shkonte nga fundi, zhvarroseshin, pastroheshin, bëhej autopsia dhe ktheheshin në varrë nga familja e ngusht e pjestarët e të mëkës. Ku keni me vërës? Me përfundimin e zhvarrimit dhe me vërtetimin nga mjekët ligjor vendor se të gjithë të vrarët e familjës ngushtë të gjerë të Jasharëve ishin aty, Bacari Fat thotë se atë ditë kanë djerë një qetësi shpirtërore që gjithçka shkoi si duhet. E tani më e din sakt për se cilin antar të familjes ku i pushojnë eshtrat. Nuk harron brenda se cilës fjali ta falenderoj mjekun ligjor Arsim Gërgjaliun,
për punën e palodhshme e me përkushtim që e bërin nga dita e parë që ra në kontakt me të e Muratin. Unë kom një qëtësi qatë ditë që i kanë vorros edhe u kryu misionit tyne, unë qatë ditë që kunam me t'i hek 100 kila për shpine, qashtu e kom një vetën që asë nuk u prekë. Një gjemot këtu për që aty një, që ka ka nërë për të në visë që kanë morë pjesë këtu, tonë ka të nej, policia nej, unë qatë frigë e kom posë që zotin rëvit po shkujnë edhe po ju ndohë diçka. Këtu pjesë dërmuse që kanë morë pjesë, jonë klinë e ullë, kanë morë pjesë për të në visë, po më shumë ti ka morë klinë e ullë pjesë se i kemi ofrë që tu. Edhe kur i morë kretë ato mjetë e qaj kanë posë që i kanë hopë që të vurë, kretë që tu i kanë lonë një të bemë në kush prejkë se kam i morë me veti. Kretë i kom gjithë që tu. Edhe pjesë e dërmu se i kom qashtu, të palune, i kom lonë që aty në qëllojnë, që aty në dhjetë që kush ka morë pjesë tu. Vesh mu i me falenderu, me përshëndirë gjithë. E tani Bacarifat, pavarësisht kësaj dhimbje të madhe që bartë në vete, gjenë forcë të ngushloj të tjerët, të cilët i vizitojnë e pak kush nuk derdh lot para këtyre varreve e në takim me familjarët e tyre të gjallë. Vizitorët në prekazin legjendar janë të shumtë, deri më tani si pas të dhënave të Ciceronit të kompleksit memorial, për vizit erdhën mbi 13 milion njerëz nga vise shqiptare e deri te ato më të largëtat e rruzullit toksor, në nderim të jetës dhe veprës së familjes Jashari. Bacarifat, gjatë gjithë kohës a bisedua me të, falënderon të popullin për mbështetjen e vazhdueshme morale që ua bëjnë, ndërsa dha edhe një mesazh që mos të ndahemi, por të punojmë shumë bashkë që ky vend që me sheku ju përgjak, të ecë përpara në të mirë të njerëzve të ti. Ndoqëm rëfimet dhe pamjet ekskluzive të zhvarrimit të jasharajve. Si që tha Bacarifat, nuk ka qenë as pak e lehtë për familjen që për herë të dytë të lëkundën eshtrat e familjarëve të ti, por e mira e saj është që sot nuk kanë as edhe më të voglin dyshim, sepse se cili është i varrosur aty ku e mban emrin. Ne e falenderojmë mjekun ligjor Arsim Gërgjaliun, që pas 17 viteve këto pamje i abesoi RTK-s, si dhe familjen Jashari, për bashkëpunimin që ka treguar gjatë xhirimit të këtij emisioni. Shihemi javën e ardhshme me një tjetër rrëfim